Zé, não é amor, é só chum. Há bom tempo. Compou só de. Só nem compre suci que eu. Ah, que é surpresa minha? Surpresa é maximal, como se é cumprido, via de curso de Edu. Mas é como são, vete de ata, cusque chef de Maurit, acho. Falou e daí matou um cadeira, vixe, para vir com o curso de Edu. Eu te se respeitei, mas não te tirei, respeitei a crédito, Edu, a moto é dentro, justo. Vixe, te compôs chef de posse. Se não estou a dormir, que estou a dormir em baixo, que estás sempre toda a tregutia, para onde é essa? De manhã se foi a minha dona, estás a dormir, curtiu na manhã, estou a dormir. Vês preparar-me na estúnia, é por. Se como estou a dormir, se sou deste dele, estou a dormir, vem, onde é a minha no meu hotel, ela é manhã, eu estou a hunger, manhã, eu estou a hunger, me cadeira, esquema com a minha aftu. Estou a zamblen. Shpyrti në nësë tamë. Shqyrti në nësë tamë. Shqyrti në nësë tamë. Po duke është mirë. Përsa që jemi mirë edhe jashtë, shto që ki kalu mirë shto ditë, po duke është shumë e gëzushme, kështo e happy, e lumëtër, po bje shumë mirë. Ta zamë në ty. Së ta mërmalja, së shumë du zamë. O, zëti malë. Së të mërë mëjnë, asë shumë du. O, zëti malë. Shpyrët mërë të kamë. Kërku se në ndonë për të e. Asë më për të e. Vëqë blavi malë kamë në ndonë, një 3 ditë, 4 ditë. Dhe i të premë të në për ndërë gjësë. Aja, kallë usë është, kallë janë shpejtë. Edhe mos, si që ka jashtë, unë në cërinë vjenë, ti ta dishë, ka 2 bileta du të minë zirë. Po, valoj, mos të tila, më të... E përrejta mos që i smori, që se disë. I keni pas pytjet me spec. Po. Dorka? Jo, mëre kështu që ju kanë që dja. A, po, edhe ti? Dja u kona. Edhe pytja ju të ju kona me spec. Se e di që që ti si me sazi shumë qënë kështu, e di. Unë e vrejta, si kadiri jam, së është të në vazhme mua që mu i bërë si piti. A që farë ti me i zame? Tani, kur ta një ta zoni më prajmë, kërë më thove lumi jam, kërë më thove ljom, jetë më ngu, zemra jam, jetë më ngu. Jo, mëret, kërë më thonë, lumi jam, po më ngonë shumë. Lumi jam, po më ngonë shumë. Zdi ajo mija, mon lumi jam, kërë më thonë, lumi jam. Se kur më tha dini që i ka diri të të folë t'yja, unë e mu siguresat më nalën. Ari më regjeri, më të e këshur televizorin, unë e të ta një zonin. Kur më këtëm me mungon, i të mungu shumë. A gini që t'ash me ty po qona, me ty po flaj? Po, po, Anita, edhe me sa zhjet e koptova që edhe pse ku menu që i fort, amë jashtë i halë ma i fort, kështu e di. Pi jashtë dhe po që i halë ma i fort. E këmë posë kështu në përloj, për me zamër të shekije, që të sana. Po, po, e ti. Normal, për shka që ta. Ta më kështu të sana.